sa 4 1. Çuçiye, o falë që vënua. Nuk o problem. Apelodhësh? Jo. Veç që mujna më janis me emisionit se... Okej. Okay. Që keno ako të ashtë. Po? Shumë dhe i gjithë dhe jeni. Yes. A, okej. Okay. Previ.
rruga të ngu instrumentale. Dhe se më thunë që e varë fjatë unë. Ha? Jo, veç instrumentalni që e gjetëm në YouTube, e ka pas unë, tani pesha ty diçka dul e mirë. Ah, okej. Okay. Edhe është interesant se e kom inqizu kongën, dhe më thunë me chat beat YouTube-it. Po ndodhë diçka që smujta me qita ta, edhe u dasht me marrë vish vokalin, jem shkute një shok, e gëzën surpishri me ata punë instrumentala, edhe ja kena ndru instrumentalin, krejt, gjë që më ka pëlqy ma shumë, se si që kena pas, po. Ue. Kështu që... Videoklipin? Videoklipin e kena po. Na, dhe më thonë... Vet, kej. Seriosisht to? Intermedia, po. Unë e kom montu, dreni, genci... Që shtu do kemi montu vetën? Taj. Së më dok nëjë sa janë interesant. A, ke të esh vetit që shtë të eshin ty? Jo. Seriosisht? Ja. Në shtë pak. Pak. Kënë së ty për ti? E si i ta pejdo një... Gjesh, bërë të! E si i ta pejdo me të tash. Shkon... Ah, okej. Po, të di. Para si me ndek unën, po du me pas ta me 50 centën. Qka po ngon e ka caption? Kjo bosh shumë ati, tepër, nuk e di... Të në vedhi që di që në shtam në 2012, në veç hajtë në patë. U ko nice edhe e kom qitë. Hajde. Gjitë. Gjitë. O, mi gjenë. Mi gjenë. Po e të mbu? Sim. Do më thamë 50 cent në vesh, edhe të e ngu 50 cent. Ka e inspiru o burë me qëtë zane. Kushtu veç që aty hajt. Dë bëjt një shka. Dë bëjt një shka. Super kreativ. Dë ja të shetu pi kafe, kralla, dë shirë pa uz. Një ide. Dë bëjt një shka. Spontane. Po du me në tjekë qëtash unën. Okay. Edhe mandi benere pas unës është premier, është botërore, premiera botërore, që është i bjene? Botërore, po. Premier botërore në WhatsApp. Në përrejt barë që të në WhatsApp. Êshtë Gjigi me unën e ti. Qa ka mrena unë? Ndej konteksti i tekstit, si është? Marë, po dhe për që, dy o ta kalëzëj, ka gaming, kalëzëm për Gjigjen. Qysh ke edhe që ke pora? Gaming. Game? Po, kom shti edhe fjallë, më thonë, ka metafora për gaming, kësën edhe gaming. A, dhu? E kam po, e okay. Është shumë sen interesant. Po, edhe njëtë në kohë që do sa ti kam uno, shoqni në kejtë e kam uno. So, sa? Nisha. Po, thotë falim dirit, Valoni. Gjithë që është Valonit, po Valon Mërinin, ku më raj, ej, Valon! Që Valon është një vizis. Tu fejki ratë, o kry. A, që ati në dhe shakë thë? Okej. Përshëndetje. Përshëndetje Valonin. Pendikim unën nga Gjigje dhe kthehemi prapë në WhatsApp. Ishte për herë të parë premier botërore uno nga Gjigje, si do na do na vetë çto më vjen. E kishtak në atësim që e në gjohë. Hej, sa për shto ku e ke montu vatë. Ja, 4 orë. 4? Po më thët regjia që kjo, mikrofonin e ke nuk. Qo? Që e ke bo? Që e ke bo, burë? Koka nolë, apë të fërë. Ja, s'nolë të vetë? Nuk e di, unë e pasha zotin së më brejtë. Jo, mira, për më do këtë, a? Valonin se prejtë, mua apë të dhja në qëtë... A bo, a? Okej, anë, hajde. Apë janë isë në bëjtë fillimin. Po, hajde kështë si nga konë, mua së tash vinape. Ua, live koka ma. Ha? Live jena. Jo, back on, okej, go. Po, se më kanë do nja 3-4 herë. Që tripe, a live jena, ose ka bëllë dhe një herë. Që që ta që një moment të ziknet që më për mu, po gjithë që gjakin ato, gjithë qysh. Ki përshëndetje. Ti të zërë, po të të kamojtë të kjore njështë. Ljo, qëre? Ska, gjëra që ndodhen, shëshëria një. Ani, mira. Ljoja është loj. Ljoja, loj, shëshëria o shëshëri. Shkoj, uno. Hej, gjithë, nga pregove që ka për urë ke bo për me montu
3, 4, 5. Tash pas kësaj, që kime si jo? Pas kësaj, që unën e kom bo mas një kongës që thirat Mama Sita. Ja kom lëngën emrin. Ato e kom dzirë shumë spontanisht jem kon shpesh aty veç hajtë ngu instrumental e kom pojtë atë instrumental diçka pëlqejke edhe tu shkru diçka e kom dzirë qatë kongë edhe e kom inqizu të Adrian Gogja instrumentalin e kom bo pashtu me Exonin ES Beat sen ka dalë shumë i mirë o ka pëlqejt kujdo që ja kom ka dhu edhe që do për presë me si dhe më thonë deri dhe që tash kur njës me më ndje koha më burë pak ma verore është konga që që do për presë me si të saver amo të më dash gjithë me unën me si me ka dhu që hej unë jëmë kënja mërvesh okej, dhe më thonë kjo është vetëm një fillim. Kjo veç fillimi, po. Kjo është vetëm fillimi. Faktikisht e rikthim, mujna me thonë masi e kërë aktiva të herë. Rikthim. Shë këtë edhe nuk përdo në mundalë, mo. Ja. Yeah. Bëhuni gati, sepse Gjigi është duke ardhur. Tash është kërë një asë, tash në montazh, është do është në mundalë. Valon e përdo të gëllë dhe një rekonë, nësë shumë një. Apo, hajde, okej, okay, ku. Cool. Jo, pret, adi në qysh. Pret rezilja, po, pret. Sa të nga një tonë, faleminderit Gjigjit që u kohë së në WhatsApp, dhe që ka asjel premierën e Kongës Tit Park, faktisht riktimit ti në WhatsApp, kur ka me ndëgju krejt një ti? Po mene, Nora 6 kom e dalë sen, e kështë që? Nora 6 në YouTube, në kanal të tërë, apo në kanal të tërë? Në kanal të tërë? Gjigji 1. Gjigji 1. Gëjë i, gëjë i, se ka... Gëjë gëjë. Jo, se e kom pasë dhe gë i, gë i, po ta shë kom bo gëjë. Gëjë, ok, në mirë gëjë, se ta e të pëjnë një, si këtë Gjigji Hadid e këtë është. Exact. Ok, për ndjekim një fragment të shkurtër të unës, edhe ma ndesh këpudu me publicitet, gjithë që farim interes shumë që kemë ozëm. Faleminderit për ti, e? Ja. Faleminderit ty? Jo, faleminderit ty. Jo, valoj, faleminderit ty. Jo, faleminderit ty. Ty? Jo, ape pagun te, ape pagun. Jo, jo, no, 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 pagun. Ja, ja, ja. Ja, ona e pagun. Ja, ja, ja. A janë një spot, a jo? Ja, ja, ona e pagun. Ona e krymë se shkujnë atje të ato. Ska këtë lentash me.